Natyra e virgjër shqiptare dhe misteret kulturore kombinohen për të krijuar një ndjenjë të veçantë të vendit. Mikpritja ngrohtë e banorëve është e njohur në mbar botën dhe ajo do bëjë që çdo udhëtar të ndihet si në shtëpinë e tij në këtë vend të mrekullueshëm. Shqipëria është për të dashur, ka plazhe shumë të pastër dhe të pacënuar, male spektakolar, luginat e lumenjve skenik dhe shumë surpriza tjera natyrore për vizitorët. Disa prej qyteteve kryesore të vendit janë vendosur për gjatë bregdetit, thuajse të pacënuar të deteve Adriatik dhe Jon. Si një port e rëndësishme në gardishullin Ballkanik, rrjeti gjithnjë në rritje i rrugëve të Shqipërisë mundëson lidhje me fqinjët e saj verior dhe jugor, lindje dhe perëndim. Shqipëria është në afërsi të gjitha kryeqyteteve kryesore evropiane, me 2 ose 3 orë fluturimet shkurtra, të cilat janë dispozicion të përditshëm. Turistët mund të shohin dhe të përjetojnë të kaluar në lashtë të Shqipërisë, si dhe kulturën tradicionale. U bëra kurështar dhe ndalova disa qastet e publikimet e miqve tanë kinezë në faqen e tyre. Kanë pashqyruar bukuritë e pejzazheve shqiptare dhe natyra jonë është vërtet e mrekullueshme. S'po ndalem për qëllimin e këtyre eksplorimeve, atë mund ta bëj çdo i huaj kurështar dhe më shumë se kaq, kujt i shërben kjo reklam apo promovim, nëse mund të themi kështu. Sigurisht që së pari u shërben shqiptarve, sepse bukuritë e pashpallura mbeten braktisura nga njerëzit. Në një farë mënyrë është edhe ftesë për turistët dhe biznesmenët. Ata që kanë mjete financiare mund të investojnë, kështu zhvillohet ekonomia, njihen kulturat dhe afrohen njerëzit. Shkëmbejnë me njëri tjetrin eksperienca. Ritmet e zhvillimit i përcakton fuqia ekonomike çdo vendi. U ndoi sjell qëmtimet e tyre të kujdesshme atje ku kanë ndaluar dhe për shtypjet e tyre. E konkretisht për liqenin e Ohrit, Butrintin, Shkodrën, plazhet e Vlorës, Apollonin, Durrësin, Krujën dhe qendra të tjera. Të fillojmë me liqenin e Ohrit. Është një nga liqenet më të mëdha në gardishullin ballkanik dhe llogaritet si një nga më të vjetrit në botë. Gjendet në një lartësi mbi detare prej 695 metrash dhe ka një sipërfaqe 329 kilometra katror. Pika me thellë e liqenit është 289 metra. Pjesa më e madhe i përket Maqedonisë, kurse pjesa tjetër i përket Shqipërisë. Në bregun e liqenit shtrihen 3 qytete të mëdha: Ohri, Struga në Maqedoni dhe Pogradeci në Shqipëri. Mosha e tij llogaritet jetë 2 deri në 5 milion vjet. Liqeni u krijua nga një shembje tokës. Këtë vërtetojnë aktivitetet e shumta tektonike, si dhe ekzistenca e një mali prej 100 metrash në nivelin e liqenit. Është një nga tërheqjet e shumta për turistët vendas dhe tuaj. Ndërsa qyteti antik i Butrintit afron pamje impresionuese, tashmë ndodhet në mbrojtjen ndërkombëtare të UNESCO-s. Gjendet në skajin jugor të liqenit Butrintit, në antikitet i njohur me emërtimin Pelodes, në një distancë prej 18 km nga qyteti Sarandës. A ishtë një prej pikave më të rëndësishme arkeologike të Shqipërisë. Butrinti ishte një qyteti lashtë në Epirë që përmendet që në shekullën e 7 para Krishtit, si një qendër e fortifikuar. Krahas statusit të UNESCO-s që prej viti 2000, Butrinti është shpallur gjithashtu park kombëtar. Objektet kryesore për të vizituar janë tempulli që simbolizon perëndinë e shëndetit, teatri me 1500 vende, pakzoria e cila është një monument paleokristian dhe për nga madhësia është e dyta pas asaj të Shën Sofis në Stambol. Janë banjat, bazilika, porta e Luanit, porta e Likenit, kulla veneciane, kalaja e Alipashës dhe objekte tjera. Të tjera objekte gjenden në muzeun e Butrintit, sigurisht që përshkimet janë të shkurtra, të thata dhe të zhveshura nga historia, mbushur ngjarje dhe personazhe. Pika tjetër e rëndësishme është qyteti Shkodrës, qendra më e rëndësishme e Shqipërisë veriut dhe me një traditë mjaft të pasur kulturore për gjithë Shqipërinë. Ajo gëzon një pozitë mjaft favorshme gjeografike, pasi mund të konsiderohet si port hyrjeje për në Alpet madhështore të Shqipërisë. Nga një ran dhe një pik nga ku mund të udhëtosh për në plazhin ranor të Velipojës në detin Adriatik. Zona e Shkodrës dallohet për veçoritë spikatura natyrore dhe për trashëgiminë e pasur të kulturës. Në këtë zonë krahas objekteve të rëndësishme si Liqeni Shkodrës, Lumi Buna, Laguna e Vajinit, Lumi Drin, Alpet Shqiptare, Malqësi e Madhe, Gjiri i Drinit, ndodhen edhe qytetet e rëndësishme, Shkodra dhe Lezhë. Turizmi liqenor në pjesën e liqenit të Shkodrës, turizmi malor për klimën e shëndetshme dhe për mundësinë e ushtrimit të sporteve dimërore që afrojnë zona të tilla si Razma, Boga dhe Thethi, të cilat ndodhen vetëm 46 km larg qytetit, në mes të zonës së Alpeve, ku shtresa e trashet borës ruhet thuajse gjatë gjithë pjesës vitit. Interesant është edhe turizmi bregdetar. Në jug të Gjirit Vlorës ndodhet Orikumi, ku vitet e fundit është ngritur një port jahtesh. Plazhi Orikumit ka një gjatësi prej 2 kilometrash
Në këtë zonë gjendet edhe shpellet detare, panas dhe ajo e rapi. E gjithë kjo zonë paraqet interes për zhytjet, pasi këtu gjenden meti arkeologike dhe anije të fundosura. E tillësht edhe anija italiane po, e fundosur në vitin 1941 gjatë luftës italo-greke. Po kështu thuhet se Jul Cezari mbyti anijet që sollën trupat e tij në ndjekjet Pompeut. Zonë e përshtatshme për zhytje është ajo e ujtot për gjurmuar algat shëndetshme, ajo e plazhit Gironit për algat e zeza djelbra. Dërsa qyteti midjeqar i Apollonis na kthen në qytetërimin e varrosur brenda rënojave, është themeluar rreth fillimit të shekullit të 4 para erës së re. Gërmadat e Apollonis janë zhbuluar në fillim të shekullit 19. Apollonia pas dy rrahut ishte qyteti më i rëndësishëm në pelgun e Adriatikut dhe i më i përmendur ndër 30 qytete tjerë që mbanin të njëjtin emër në kohën antike. U ngrit mbi një kodër me dy maja të larta 101 dhe 103 metra mbi nivelin e detit, në një pozicion që zotron tëng zonën dhe nëpërmjet luginës së lumit Aos apo Vjosa lidhet me detin e Adriatik. E shtrirë në një sipërfaqe rreth 140 hektarë dhe rrethuar me një mur rreth 4 kilometra të gjatë, Apollonia ishte një qendër e madhe kulturore, tregtare dhe industriale. Qyteti Durrësit është i dytë i Shqipërisë për nga madhësia dhe njëkohësisht porti më i madh dhe më i rëndësishëm i vendit. Në brigjet e qytetit shtrihet plazhi më i madh dhe më popullor, i cili është rënor dhe i çekët. Ky e bën mjaft të preferuar për pushimet e familjarëve dhe fëmijë. Në qytet gjenden objekte mjaft të rëndësishme të cilat përbëjnë potenciale për turizmin kulturor, siç janë Amfiteatri i Durrësit, Forumi Bizantin, Muzeu arkeologik ku janë paraqitur periudhat greke dhe romake, Torra Veneciane, Xhamia e Fatihut, monumenti i rezistencës i cili dedikohet luftës armatosur kundër pushtimit fashist nga Italia më 7 prill 1939, muzeu etnografik e tjera. Qyteti nëpërmjet portit lidhet me tragete me qytetet italiane të Barit, Anconës dhe Triestes. Jo larg Durrësit është qyteti Krujës, me shumë histori. Ndodhet 32 km larg Tiranës, i ndërtuar në një shpatmali shumë panoramik, me lartësi afro 6 metra mbi nivelin e detit. Ky qytet është një prej pikave më tërheqëse, si nga bukuria ashtu edhe nga historia e tij e veçantë. Prej këtij Gjergj Kastrioti mbrojti Shqipërinë dhe qytetërimin evropian nga Osmanët. Objekti kryesor i qytetit është Muzeu i Heroit Kombëtar Gjergj Kastrioti, i ndodhur në Kala, i cili ka origjinë ilire, por që formën e sotshme e ka marrë gjatë shekullit të 5 dhe të 6. Kalaja ka 9 kulla dhe brenda saj ndodhen edhe disa shtëpi të banuara, si dhe tekja Dolmas. Në perëndim të Kalas gjendet hamami i shekullit të 6. Gjithashtu në Kala ndodhet muzeu etnografik në një shtëpi tipike me çardak, i përkiste familjes së shquar të toptanëve. Pranë Kalas gjendet pazari karakteristik i Krujës, i njohur edhe si pazari Derexhikut, i cili është njëri prej tregjeve më të pasur të prodhimeve të artizanatit. Ky pazar ka funksionuar që prej shekullit 15. Ja këto zgjodha sot për ju. Natyra është hapësirë, ndërsa historia është kohë. Ato s'mund të ndahen nga njëra tjetra. Faleminderit.